edhe shifrat në 24 orë të fundit në vendin tonë përsa I përket situatës të Covid, ku rastet e reja kanë qënë vetëm 8 në 24 orë të fundit, ndërkohë që edhe numri I personave të cilët po marrin trajtim spitalor është vetëm 19, dhe momentalisht vetëm tek spitali infektiv, si vetëmi spital Covid që pret pacient të infektuar. Kjo situatë përmirësuar ka vijuar prej disa javësh tashmë në vendin tonë, ku çdo ditë po shohim një përmirësim. Ndërkohë që nga ana tjetër, vijon edhe procesi I vaksinimit për gjithë qytetarët ku tashmë kemi bërritur në fashën plus 75 vjeç. Momentalisht po përdoret vaksina Pfizer si vaksin për dozë të parë, ndërkohë që vaksinat e tjera, tre llojet e tjera, pra kineze, ruse dhe AstraZeneca, po përdoren për të plotësuar qytetarët me dozat e dyta. Edhe në qendrat shëndetësore në vend, përveç dy stacioneve të vaksinimit që ka në kryeqytet, tek Sheshi, por edhe tek stadiumi Er Elbenja, po kryhet pra në qendrat shëndetësore vaksinimi vetëm me dozë të parë Pfizer për ata persona që kanë indikacione si të sëmurë kronik, ndërkohë që ka mbaruar në qendrat shëndetësore vaksinimi për doza të dyta, të paktën sipas dhe referimeve nga mjek familje. Ndërkohë që tashmë vijohet vaksinimi pra për qytetarët në moshën plus 75 vjeç dhe pritet që fasha të ulet edhe më tej me mbërritjen e tjera të vaksinave, kryesisht të vaksinave kineze CoronaVac. Kodoris, lajmi mirë është Flora për shembull në qytetin e parë që nuk ka raste me Covid. Po nuk është lajmi mirë ku flasim për Shkodrën, sepse Shkodra në fakt ka patur që në fillim, ne kemi ndjekur e kemi parë së bashku, një numër të lartë për shkak bizneseve, por sa të nuk pyesin, për masat, jo vetëm në kafene, por edhe tek rritet që ne bëjmë, I kanë qëndruar tradicional, dhe gjithmonë e ka ardhur në vëmendje me problematika. Çfarë ka ndodhur? Si, pra për të parë si dy raste duke qenë se janë ekstreme. Atëherë, Aida, duke nisur fillimisht Tirana, tashmë nuk mban më vendin e parë si qyteti me më tepër raste aktive me të infektuar, çka përbën një ndryshim të madh, pasi që prej fillimit të pandemisë gjithmonë Tirana ka pasur numrin më të lartë të infektuarve dhe ka kryesuar në këtë listë të qyteteve, le të themi kështu, për raste aktive. Ndërkohë që prej disa ditëve tashmë Doris, Tirana, Shkodra, qyteti, se e kanë ndjekur shumë mirë që Tirana I kishte gjasa që vërtet ishte me numrin më të madh të prekurve, po e kaluam një pjesë e mirë dhe kjo na mundsoi edhe ne tjerëve, cilët nuk e kaluam që të jemi disi më komod, ndoshta kjo na ka bërë që të jemi më rahatë. Pikërisht, edhe sipas ekspertëve, ndoshta nuk kemi shifra apo studime eksakte për imunitetin e krijuar në mënyrë natyrale nga kalimi I virusit COVID-19, të paktën sipas shifrave zyrtare të infektuarve, po kujtojmë këtu që kanë mjaft persona të cilët nuk janë testuar, edhe pavarësisht se kanë kaluar virusin dhe nuk rezultojnë në ato shifrat zyrtare, kjo tregon një numër edhe më të lartë persona që e kanë kaluar në kryeqytet dhe deri diku është arritur edhe një lloj imunizimi, ndonse ende nuk kemi shifra zyrtare. Kjo sigurisht ka ndikuar edhe në përmirësim të kësaj situate ku momentalisht ndodhet vendi jon. Kjo lidhur edhe me vaksinimin e qytetarëve që po vijon, pavarësisht se Tirana ka një numër më të lartë popullsie se qytetet e tjera, sërish ka vijuar me ritme të larta vaksinimi, por ende duhen bërë vaksinime të tjera për të arritur edhe objektivin që ka vendosur Ministria e Shëndetësisë për 1 milion vaksinime brenda muajit qershor. Ndërkohë për të rikthyer sërish tek çështja e qyteteve me raste aktive, Vlora tashmë është qarku I parë në Shqipëri që nuk ka më asnjë rast aktiv me COVID-19, apo e thënë ndryshe asnjë qytetar të infektuar që po lufton me COVID-19. Sigurisht një lajm I mirë për këtë qytet apo edhe për këtë qark, ku sigurisht gjatë sezonit të verës pret edhe mjaft turist, duke qenë se është edhe vend bregdetar dhe frekuentohet si nga turist të huaj, por edhe mjaft të brënda vëndit. Ndërkohë, si që përmëndëm tashmë, Shkodra po kryeson me më tepër të infektuar, ku situata duket se ka ndryshuar paksa në kohët e fundit, por sigurisht vijon numri I qytetarëve që janë të infektuar. Ndërkohë, përsa I përket situatës në spitale ku janë vetëm 19 pacient që po marrin trajtim nga bluzat e bardha, kemi vetëm një spital COVID që është spitali infektiv, ndërkohë që spitalet rajonale janë mbyllur dhe nuk po funksionojnë më.
si Covid, ato tre spitali rajonale të cilët u hapën, ndërkohë edhe dy spital, tre strukturat e tjera në kryeqytet, Covid 3, Covid 2, por edhe Covid 4, prej kohë është tashmë nuk po funksionojnë më si spitali që presin të infektuar. Dhe kjo është, pra, kjo është një lajmë i mirë. Ndërkohë Doris, me që jemi së bashku, se kemi situatën me viroza, duke që ka një loj problematike, kopshtet, shkolla dhe pse kanë baruar, pra po ato që funksionojnë janë me probleme, po qarkullojnë, ka një numër të lartë, të pacientëve të vegjil të cilët po marrin në mjekime, duke dinë se je njohur ose si e shpjegojnë mjekët, lidhet në fakt edhe me luhatin e temperaturave, shtipike e sezonit. Faktikisht si që e tha dhe ju Aida është tipike e sezonit, pasi pikërisht në këtë periudhë stinore është edhe koha e virozave, të cilët prekin jo vetëm të rriturit, por edhe fëmijët e vegjël. Ndaj është rritur numri i vizitave edhe në pediatri, në qendra shëndetësore, por edhe në urgjencën e pediatrisë në QSUT, ku vijnë referohen rastet nga të gjitha qytetet. Ndërkohë, virozat që prekin më së shumti fëmijët, duhet të thënë, pavarësisht se edhe të rriturit janë prekur, janë fëmijët ato që e ndjejnë më shumë, kjo edhe për frekuentimin të kopshteve, çerdheve, ku ka një numër grupe të caktuar fëmijësh, duke qëndruar pranë njëri tjetrit, sigurisht që viroza transmetohet, është ngjitse, ndaj kjo nga fëmijët transmetohet edhe tek të rriturit. Mjekët pediatër sigurisht kanë dhënë këshillat edhe për këtë sezon veror, ku duhet pasur kujdes nga prindrit për t'i mos i lënë fëmijët në ato ambiente ku fryn tepër erë apo krijohen korridore korrenti, sigurisht që duhet pasur kujdes edhe me ushqimet që duhet të jenë sa më të freskëta, ndërkohë rekomandohet që për të veshur të konsumohen sa më tepër lëngje, edhe këto të freskëta dhe jo lëngje të cilat janë të ambalazhuara apo të konservuara, ndaj sigurisht janë këto disa këshilla që sigurisht prindrit me fëmijë të vegjël tashmë i dinë dhe i kanë parasysh, por mjekët pediatër sigurisht i mshojnë këtyre këshillave pasi ndikojnë dhe ndihmojnë mjaft në shëndetin e fëmijëve të vegjël. Ndërkohë për sa i përket të rriturve, sigurisht është një situatë e ngjashme, ku viroza tashmë janë gjithse dhe transmetohen nga një person tek tjetri, duhet pasur kujdes, pasi edhe luhatja temperaturave që ndërkohë gjatë ditës janë temperaturat e larta, ndërkohë mund të fillojë një moment që edhe freskohet frynerë, kjo ndikon në ftojen e qytetarëve, mund të kalojnë edhe në viroza që ka nevojë për trajtim mjekësor dhe është mirë lidhja me mjekun e familjes për të sqaruar çdo dyshim, pasi në këtë periudhë virozash, por edhe të COVID-19, dallimi është i vështirë për t'u bërë dhe mjaft qytetar dyshojnë se mund të jenë të infektuar me COVID-19, por është mjeku i familjes me vizitat apo edhe me kryerjen e tamponit, testit të shpejtë, ndihmojnë për të bërë një diagnozë përcaktuese. Faleminderit Doris për gjithsa sollen në 19. Të urojë ditë të mbarë.